Gjendja shëndetësore e patriarkut e kishës ortodokse serbe Irinej është përkeqësuar si pasojë e COVID-19, njoftoi sot kisha ortodokse serbe. Disa mediat e Beogradit madje botuan lajmin jo zyrtar se patriarku kishte ndërruar jetë, por që u mohua nga kisha. Peshkopi Stefan Peshkopi Fomulltari të patriarkut njoftoi se ka ende luftë dhe shqetësim për shkak të moshës së patriarkut. Patriarku Irinej është në spitalin ushtarak në Karaburm që nga 4 nëntori dhe përveç mjekve serb, mjeket e rus, kujdesen edhe për shëndetin e ti, thuat gjithashtu në faqen e internetit e kishës ortodokse serbe. Prokuroria specializuar e Kosovës me qendër në Hagë beson se Hashim Thaçi dhe tre antarët e tjerë të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s duhet të qëndrojnë në paraburgim sepse ekziston një rrezik real i ndikimit dhe friksimit të dëshmitarës si dhe rreziku i mobilizimit të mbështetësve të tyre dhe pengimi i procedurave paradhomës e specializuar të Kosovës. Në këto rrethana të paktën derisa të dëgjohen dëshmitarë dhe të sigurohen provat, ndalimi është i domosdoshëm, thuhet në kërkesën e prokurorisë për ndalimin e tyre, i cili u shpall në një version të zgjeruar, por ende të redaktuar në 22 faqe. Mbrojtja njoftoi në konferencë statusit të mërkurën do të kërkonte heqjen e paraburgimit të tyre, por prokuroria kujton se gjatë periudhës e akuzës të dyshuarit i supozuar nga shumë dëshmitarë të prokurorisë dhe vazhdojnë të mbajnë pozicionet e larta dhe ndikim. Ata kanë mjete, motivim dhe mundësi për të ndikuar në dëshmitar, viktima ose bashkëpunëtor dhe për ndryshe të pengojnë procedimet, tha prokuroria duke shpjeguar në detaje mënyrën të cilat Thaçi, Kadri Veseli dhe shoqata veteraneve të luftës së UÇK-s ndikuan në ndjekjen penale që gjykata të shfuqizohet. Ministri i Punëve të Jashtme i Bashkisë Europiane Josep Borrell tha sot se Serbia pritet të harmonizojë gradualisht legjislacionin dhe politikën e saj ndaj vendeve të treta me ato të Bashkisë Europiane, duke përfshirë çështjen e zhvendosjes së ambasadës së Serbisë në Jeruzalem si pjesë e procesit të pranimit në Bashkinë Europiane që është në kundërshtim me politikat e Brukselit. Të gjithë hapët diplomatik që mund të vinë në pikpyetje pozicionin e përbashkët të Bashkisë Europiane mbi Jeruzalemin janë shqetësim serioz dhe keqardhje, tha Borrell, duke përgjigjur në një pyetje nga antarët e Parlamentit Europian. Ai tha se pret që Serbia dhe Kosova të veprojnë në përputhje me angazhimin e Bashkisë Europiane në përputhje me aspiratët e tyre në Europë. Borrell arriti në përfundim se përfaqësuesit e Beogradit dhe Prishtinës pas takimit në Washington vazhduan të punojnë në një marrëveshje gjithpërfshirëse që merret me të gjitha çështjet e pasgjithura në lidhje me marrëdhëniet e tyre në përputhje me ligjin ndërkombëtar dhe legjislacionin e Bashkisë Europiane. Komiteti i Punëve të Jashtme i Dhomës së Përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara shkroi në Twitter me rastin e lajmit se mbetjet bortore të personave të panjohur u gjetën afër Rashkës, të cilët supozohen se janë trupat e shqiptarëve të Kosovës, duke deklaruar se kushdo që ka kryer krime lufte, pavarësisht nga përkatësia etnike, duhet të sillet para drejtësisë. Por drejtësia nuk duhet të jetë një prizmë përmes së cilës mund të shihet imazhi i vetëm i një grupi etnik. Tani duket se kjo po ndodh në Kosovë me gjykatën speciale dhe diçka duhet të ndryshojë, tha komiteti i kryesuar nga kongresmeni i Shteteve të Bashkuara në Twitter Elliot Engel, i cili njihet si nga lobistët më aktiv shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Raportuesi i Parlamentit Europian për Serbinë Vladimir Bilčić deklaroi në raportin e tij të progresit për Serbinë se vendi ka vazhduar të harmonizojë legjislacionin e tij me legjislacionin e Bashkisë Europiane dhe bën thirrje për hapjen e kapitujve të ri të negociatave me Serbinë. Në raportin e Parlamentit Europian Serbia vlerësohet veçanërisht për angazhimin e saj në iniciativat e përbashkëta rajonale dhe marrëdhëniet e mira fqinësore. Normalizimi i marrëdhënieve midis Serbisë dhe Kosovës është një përparësi dhe një parakusht për pranimin në Bashkinë Europiane, shkruhet në dokument, duke kërkuar zbatimin e plot të marrëveshjeve të arritura deri më tani në dialogun e Beogradit dhe Prishtinës. Raporti gjithashtu vënë duke bashkëpunimin e mirë rajonal midis Serbisë dhe Kosovës në luftën kundër përhapjes së pandemisë COVID-19 dhe thekson rëndësinë e bashkëpunimit mbi krimet e luftës dhe personat e zhdukur.
Në një intervistë për Ekonomia Online, avokati Tom Gashi tha se nuk ka gjasa që gjykatësit të merë një vendim për të mbrojturit 4 ish antare të UÇK-së të dyshuar nga gjykata speciale për krime lufte për të mbrojtur nga liria dhe se gjyqi mund të zgjasë deri në vitin 2025. A i shtoj se mbrojtja kërkoj një afat shtes dhe sugjeroj 18 muaj për të kryer hetime me ekipet e tyre në mënyrë që të gjenë prova shfajsuese. Kjo është një çështje jashtëzakonisht e rëndë dhe është e dëmshme që sipas prokurorisë ata duhet të qëndrojnë në paraburgim. Prokuroria deklaroi se ka frikë se dëshmitarët mund të ndikoheshin për pjesën tjetër të asaj që përmendi. Unë jam i bindur se ata vetë nuk besojnë atë që thonë, shtoi Gashi. Mungesa kryeministrit të Kosovës Abdulla Hoti nga kuvendi ko po zhvillohet sot interpelanca për çështjen e liçenit të Ujmanit dhe personat e zhdukur u justifikua nga zëvendësi i tij, dritën Selmanaj, me informacionin se Hoti është në një takim me presidentin e Francës Emmanuel Macron. Kjo është hera dytë në një periudhë të shkurt kohore që po flasin për këtë temë në kuvend. Qeveria është e gatshëm, por kryeministri Hoti nuk është këtu sepse ai është në një takim virtual me presidentin Macron, tha Selmanaj. Ai nuk tha se cila është tema bisedës mes Hotit dhe Macron në takim që u zhvillua në një periudhë të ndjeshme pas akuzave të gjykatës speciale dhe bllokimit të dialogut. Moti sot do të jetë i kthjellët dhe i këndshëm gjatë gjithë ditës. Temperatura ditore do të jenë nga 2 deri në 7, kurse ajo më e larta nga 11 deri në 14 gradë Celsius. Nesër pritet vranësira me rreshje shiu në disa pjesë të vendit.